Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në studion 4 të Radio Televizion Publik Shqiptar. Në kur gjiroj një film, jemi sërish bashkë në një episod më gazmor. Në dy episodet e më hershme kemi trajtuar dy filma shumë serios, sot është një film më gazmor. Një film që në fjalorin ton të përditshëm ka futur shprehje që përdoren edhe sot e kësaj dite. Dhe filmi është gjiruar afër rreth 40 vite para, diçka më pak. Cili është filmi? Sot do ju jap një ndihmë të vogël. Se do i kemi në studio. Edhe akullore, edhe çokolada. Sigla. Orkestra, e, kur gjiroj një film, mi mbrëma dhe juve. Po do kthejmë pas paket, di që sot do knaqeni. Jemi në verën e vitit 1986 dhe gjirojmë në një nga perlat e rivjerës shqiptare. Filmi sotëm, për ju që nuk e keni zbuluar, që mund t'jeni tre gjithsej nga gjitha ta që në ndishtni, është ky, më ndishtë. Faleminderit. Faleminderit. Me siguri do të jetë një udhëtim i mrekullueshëm. Është era e parë që këtë rrugë e bëjmë det. Po. Sazani u nis. Ah, jo, nuk pranova. Nuk pranova se ju e dini, dy mendime të kundërta nuk mund të udhtojnë në të njëjtën rrugë. Me skenar dhe regjit Bujar Kapexhiut, me kamerën e Lionel Konomit, me muzikën e Aleksander Lalos, sonte është mbrëmje dy herë matë në kur gjiroj një film. Me ne në studio, është pikërisht edhe çupa e vogël që la pa gjumë ekspertin e midhjes dhe të peshkut, dhe që pasaj e mundi. Rudina e Vaçkël, që tani është rritur. Manjola Begolli, mi mbrëma, mirë se erdhe. Mi mbrëma. Mirë se u gjeta. Është shumë kënaqësi që në studio me ne, faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit juve. Ftesat për filmin nuk para i pranojmë. Se? Por, sepse gjatë gjithë këture viteve më ka përndjekur filmi, nuk kuptimin e mirë të fjalës, dhe shumë gazetarë, shumë studio televizive më kanë ftuar për të folur për filmin. Në fillim është bukur, shkon kudo, pastaj fillon dhe e kupton vete që bësh e përsëritshme. Dhe në fund të ditës them, po mirë, ore, kanë kaluar kaq vite, njerëzit do mendojnë, kjo goca vetëm këtë gjë ka bërë në jetë, pse duhet vazhdoj akoma të flasi për këtë gjë. Kështu që ka shumë vite që unë nuk dal më për të folur për filmin. Por propozimi ti ndoshta, mënyra se si drejton, formati dhe dedikimi,
Do më thonë, më pëlqeu si format i dedikuar për këtë personaj. Gjithmonë kam qenë ftuar me aktor të tjerë të vegjël, kuptohet, që kanë luajtur në vegjëlinë e tyre kanë luajtur filma dhe personazhe me cilët jemi rritur të gjithë, dhe jo vetëm brezat tan, por dhe brezat e sotëm, të rinjtë e sotëm, me shof që i pëlqejnë dhe vazhdojnë e shikojnë. Kështu që faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë ju që erdhët. Në fillim, zona Begolli, si të gjeti Bujar Kapexhiu? Shumë thjesht. Në kohën tonë, në verën e vitit 86, siç e përmendët, në ato kohë fëmijët loznin të gjithë jashtë, loznin para oborreve, para shtëpive dhe grumbulloheshin të gjithë bashkë. Diku më tutje, ndoshta diku 3-500 metra më tutje, Bujar Kapexhiu banonte edhe vetë. Dhe sa herë kalonte çdo mbasdite me gruan e vet për krau, një çift shumë simpatik e asaj kohe, gjithmonë shifte kalamajt që loznin. Një ditë bukur afrohet dhe mbaj mundësi tani dhe Bujari e përmend, unë kam qenë me një copë buke në dorë, me gjalp dhe me sheqer sipër, më pëlqente shumë. Dhe fëmijët bukën nuk e hanin asnjëherë në shtëpi, sepse mos ikte në një minutë loje, merri buka dhe dile përsëri për jashtë. Kam qenë veshur me një palë pantallona të shkurtra të bardha, që për goca në ato kohë nuk është se ishte shumë në modë, të rralla. Me një bluzë të cilën duke si një t-shirt i thjesht, po mami më kishte sajuar diçka ndryshe nga koha. Dhe Bujari më afrohet dhe tha, "Të kam vërë gjithmonë," tha. Midis gjithë këtyre fëmijëve. Unë edhe në atë kohë flokët, mbase jo kaq bjonde, por pak a shumë domethënë ishin i njëjti model që mbaj dhe sot. Dhe tha, "Do kam vërë gjithmonë," tha. "Ke çift lozësh film tim," tha mua. "Ua, patjetër," i thash, "pse jo?" Ç'është kjo pyetje? Tha, po me mësime, si e ti? Merë dieta në shkollë? Në atë kohë isha në klasë të... Jo, dëhyja në klasë të 5. Isha, kisha maruar klasën e 4, cilorën. Dhe i tha, shumë jam e shkullqyër në shkollë, i bëjtë të gjitha mësimet. Okej, tha, unë do të bëj një propozim. Tha, do flasë me mamin dhe me babin tënë për të luajtur një film. Pra, u kujdes, Zoti Kapexhiu, dhe për pjesën akademike tua, jo, nuk... Po, pa tjetër. Donte në staf një fëmijë. Kam përshtypjen që ishte edhe pak për të thyer atmosferën dhe për të bërë ato bisedat e para dhe për të parë edhe reagimin tim. Sigurisht. Dhe duhet mendosh që unë në atë kohë nuk merja pjesë në asnjë jo kurs, nuk quheshin kurse në atë kohë. Quheshin urdhro? Te palla e pionerit. Palla e pionerit, që ishin të gjitha po aktivitetet artistike, sportive. Unë nuk merja pjesë në asnjë prej tyre, nuk isha e regjistruar as për teatr, as për interpretim, për asgjë, dhe kjo ishte një mangësi për mua, le të themi, një disavantazh. Sepse me sa kuptova më vonë dhe mora vesh, sigurisht që kishin qenë në konkurs disa fëmijë, të cilët ishin pjesë e teatrove për fëmijë, absolutisht kishin një lloj eksperiencë dhe unë isha pa një të tillë. Megjithatë unë kam përshtypjen që kam diçka që po diçka ka parë te ju Zoti Kapexhiu, do e pyesim vet më pas sepse sonte në program, në studio, veç zonja spanjola, do kemi dhe Zotin Bujar, që do na tregoj me gjëre gjatë gjithë eksperiencën në film. Mirë, ne do kthehemi mbas një pushimi shumë të shkurtër, jemi me Njora Begollin në Kur Gjiroj Një Film, po flasim për dy ermat, kemi reklamë, mos u largoni, kthehemi pas pak. We'll be right back.
jemi bashkë në studio mbas reklamave, jemi me Majora Begollin, me Rudinën e Vogël, të dy hermat. Hymë në detaje të filmit, pas prezentimet që ju patët me publikun, ajo skena kur vjen Fred Boyloti me nxitim, me makinën, do e cekim edhe pas pak me regjisorin e veprës, dhe është në familjen e tij idilike me vajzën e vogël dhe me që shehe veten në ekran. Prezentimi real, konkret, i Rudinës, është me publikun, është dhe prezentimi që tregon që ajo është e jashtëzakonshme në shah. Në një skenë që ka dhe pak dhunë brenda. Është kjo skena këtu. Ma tregoj mirë skenën të lutem. Kjo është e padrushme. Që tani të bëshileti. Mistrece. Të më mundësh me një ushtar tepër. I leqare. Hajde dhe një loj tjetër. Hajde. Hajde. Po më vjen gjum. Gjum? Ska gjum, vetëm shah. U duat ty? Rudina? Rudina? Çfarë ke? Më shau babi. Pse? Bëra mat me të televizje. Shpirti mamit. Po ty mamit ka thënë sa herë. Mos e mund me një. Zgjat e pak lojën. Po më vinte gjumi mami. Mirë, mirë, të ke qenë mami ty. Fli gjum tani, shpirti mamit. Se vete dhe ti tani bën matë të tatë me të televizije, po bëhet kjo, nuk bëhet kjo, të lërë të shkretin të luaj. Majora, si ishte organizimi skenës? Mirë, duhet dini ti çka, me që mua se më pëlqeu për të qënë këtu, sepse këtu do flitet për backstage-in e filmet. Ato që publiku shej shfaqen në ekran dhe ndoshta s'ka nevojë për shumë komente, i vlerësojnë vetë. Për kuriozitet, kjo skenë ka qenë dhe skena me cilën unë fitova kinoprovën. A me këtë skenë bëtë provën? Okej, okej, interesant. Sepse publiku duhet di që për para bëhet një kinoprovë për aktorët të cilët dhe me sa kam lexuar dhe me sa di dhe për aktorët shumë të famshëm për në Hollywood, kinema italiane, franceze, sigurisht që bëjnë kinoprova, për aktorin që përshtatet më shumë për rolin për katës. Dhe kinoprova ishte shumë e rëndësishme. Sepse vërtet unë isha një zgjedhje drejt për drejtë regjisorit, por sigurisht besoj bujari duhet ja shpjegoj më mirë se i kishte një komision për të vendosur për këtë gjë. Dhe unë duhet isha në lartësinë e duhur në pjesën e kinoprovës. Dhe kinoprovën, rolin e babait tim, të Fredit, që ne e përshëndesim shumë dhe është njëri jashtëzakonshëm. Patjetër, ka qenë thotë edhe ne zoti Boyloti duhet përsëri. Është një aktor të cilin e dim të gjithë, por dhe si një eri, për ndenjë që e kemi njohur nga afër. Dhe, unë nuk e prisja çfarë skene do ishte në kinoprovë. Ulet bujari për para meje me një tavolin, ju a shpjegon bujari, unë nuk e mbaj mend, më vjen keq, nuk e mbaj mend nëse ka pas shah për para apo jo. Ato detaje që mbaj mend. Por, mbaj mend ku ishte e vendosur dhe në kinostudio, në oborrin e kinostudios, ku u bë kinoprova.
Dhe kam ngrënë një shpull nga bojari pa e ditur. Kam e gjiu? Po, se xixa. Pa e ditur, pa të thënë? Pa e thonë, se, jo, okej, u shpjegu skena që, po, nuk e mendova që të ishte një shpull e rëndësishme. Se ti mendove që është teatro këtë filmi edhe, sa do prekin pak. Dhe e mbaj mund si tani që më mbushën sytë, i me lo, do më thënë xixa, se më busku shfaqa. Kjo ishte skena. Po, dhe pasaj, në film, është një nga skenat që janë bërë më shumë dupla për pjesën e shpullës dhe për pjesën që unë pastaj kaloj te dhoma e gjumit që idhem në krevat, që vjen mamaja, që unë duhet të qaj. Që i thua e bëra matë me të televizit. Absolutisht. Dhe Alfredi shkret që thonë, po si ti quaj unë kësajt, shpeq a goce është kjo, kjo është e vogël, po nuk i quaj dot. Dhe si u zgjidh pas të, apo me këtë kapjen kështu? Po, u zgjidh me kapjen, pra nga shpull që e mora nga bujari në kino pro, ti e more shpullën, si do që ti të më këte. Po, sepse duhet të zgjidhe, shpullën e mora, e ka marrë për vërteti. E ke në arkivate, nuk kemi të bërë. Dhe ajo duhet zgjidhur, dhe zgjidhja ishte pastaj me një të shkullur të flokët. Në fakt, në skenar, si shte shkullje flokës, ishte shpull. Po, e zëvëndsoj zoti Bualo. Sepse koha dhe edukimi populori asaj kohe, e lejon të shpullën në familje. Do më thënë, fëmit, dueshin edukuar dhe me shpull. Jemi rritur në një kohë, jo se po anë kohën, po jemi rritur në një kohë ku ti rëzohesh e vritesh, e kur ishe fëmi dhe mamaja apo vajzë të kapte, ha, re, bam, dhe të kështu që këte e dim gjithë. Dhe nuk kemi shpull. Shtu që shpulla nuk mund të censuroj, për kundrezi, motivohej, nëjse, dhe pastaj kaluam të pjesa e dhomu, si unë duhet qaja. Nuk qanim dot, vetëm qeshnim, dhe mbaj mund pastaj, se njerëzit do thonë, më falë, gjitha aktorët që qajnë, teorite konspirative të asaj kohë ishin bëjnë qep, presin qep, që rojnë qep që të qajnë. Disa pika loti artificiale dhe filon edhe rjetë. Më thjesë se s'ka nevojë rrimë. Jo, që në atë kohë ka pasidhje, pa tjetër, kështu që, nëjse, ishin skena shumë interesante dhe tani po mësjel më brapsh në kohë, në kujtime. Nuk janë shumë, 38 vite, nuk është shumë. Vetëm aq janë, në fakt, më duket si dje, në fakt, tani që po i kujtojmë me ty. Saranda pastaj nuk e di a është një soi, po prapë bukur mbi. A Saranda do ju tregoj për Saranda. Do vim te Saranda, do vim, po prit, përpara Sarandës. Do të shkojmë tek batuta që i ka mbetur në mendje të gjithëve. Ajo që thash në hapje të programit. Edhe akullore? Edhe çokoladë. Ma tregojnë çikmer. Vazhdon. Kujtis filin. Ke gjen gjatë. Luan edhe shah, ha? Bukur, bukur, bukur. Varianti Steinis. Një minut. Shkenc, shkenc! Po pasaj. Pastaj, kalin në C3. Shahiste e vërtet më shumë kopi. Pa, të blenjë akullore gjaci? Dua edhe akullore edhe çokolat. Pa, pasaj zgjurë, edhe akullore edhe çokolat. Po kaku i din gjaj. Mirë, të blenjë gjaci, edhe akullore edhe çokolat. Shou kopi, edhe akullore, edhe çokolate. Edhe akullore, edhe çokolata. Që është një shprehje që ne e përdorim të gjithë edhe sot. Kur dikush kërkon më shumë se që i ofron, të themi. Po, si fillim, Zonja Begolli, sa çokolata ke ngrënë në film? Sa dubla ke bërë Kastile? Dubla të kishe me kursim, do e të mbaronim shpejt, po se mbaroj çokolata. Shkisi çokolata? Për kino studion? Çokolatat ishin porositur mbaj mundu në fabrikën e çokolatave që ka qënë tek Zogu i Zi, ku është sot, ku është një qëndër tregtare ngritur. Dhe çokolatat sigurisht ishin me kursim, pak të në ato që shifja unë. Dhe mbaj mund çokolata kafshoj, sepse duhet kafshoj, sepse në film duket qartë azi. Dhe sa më shumë arxoj çokolata, i fute një kompesat brënda, me letër alumini që të ngele i vetëm pjesa e çokoladës, se ti sa dubla bëje, do hajë çokoladë, sigurisht. Dhe është një që mbaron shumë shpejt. Kështu gënjente pushtetit popullor? Duke vënë kompensat të vëndë. Dëgjoj, në 86-ën ka qenë kulmi i mungesës së produkteve të ushqimeve, kulmi i varfërisë kolektive të asaj kohe, mendoj. Domethënë kanë qenë vitet e fundit të pushtetit, të cilat ishin vitet më të lodhura dhe vitet më të rënda në fakt. Dhe ky film erdhi si një gzim
si një rreze drite, si një gzim në jetën e njerëzve, dhe unë kam përshtymin sepse ishte nga filmat e parë, filmi i parë i Bujarit, dhe një sukses i jashtëzakonshëm, fitoi disa çmime të gjitha me radhë. Ishte një film i cili në fund të ditës nuk i këndonte kaq shumë pushtetit asaj kohe. Pra, pothuajse fare, në detaje shumë të vogla, kështu që për gjithë njerëzit ishte vërtet një rreze drite, ishte një komedi që njerëzit humnin nga realiteti për atë kohë, një orë gjysmë të filmit. Kështu që... Në 86-ën, dy gjëra të jashtëzakonshme ndodhin, ky film i Bujar Kapixhiu, dhe gjëja e dytë, Linda Unë, në 1986. Shikoni që si e... Bëjshaka. Jo se bëjshaka, 86-ën Linda, po. Una nata buona. Una buona nata. Kur ta thoni në rrugë shprehjen, se besoj ta thoni zëra Begolli, sa të shihnin edhe akullore dhe çfarë, si reagoj? Qeshja, si mund të reagoj? Me, normal. Absolutisht. Fal Bujarit, unë do jemi mirë njohëse gjithë jetën, më ka dhënë mundësin të kem kujtimin më të bukur të jetës time. Dhe jo, unë kam qënë, dhe jam e privuar. Do me thonë, në krasuar me gjithë brezin tim të asaj kohë, apo me shumë brezat të tjerë, edhe të kalamajve të mi. Nuk kanë kujtim më të bukur se sa e kam unë, dhe unë jam realisht mirënjohëse, dhe jashtëzakonisht e lumtur dhe e kënaqur për këtë kujtim kaq të bukur. Është një kujtim që nuk e bën dot kollaj, dhe jo të gjithë e kanë mundësinë për ta pasur. Ne ju jemi mirënjohëse ju që keni qenë pjesë e filmit edhe na keni kënaqur të gjithëve. Apo jo? Kutojnë ta të një tërpëser. E di qëfar më vjen shumë mirë, që sigurisht në 86 nuk ishte gjë tjetër më të mirë dhe më të bukur për të bërë, se sa të shikoj një film të tillë. Por në këto 38 vjetë, po thuaj se që jam bërë tani që kanë kaluar, ajo që më vjen mirë është që sot e kësaj dite, ky film vazhdon shihet jashtëzakonisht shumë. Jo vetëm nga brezat e asaj kohe, por dhe nga brezat e rinj. Unë vazhdimisht jam përpara njerëzve të cilët nuk i njoh, nuk kam njohur, edhe direkt më thonë, ku të kemi parë në ty? Dhe me pyetjen e dytë ato e gjejnë se kush jam unë. Ti e rutina e filmit ka kaluar kaq shumë vite dhe ndoshta nga që filmi në mënyrë frekuente, periodike jepet kaq shumë dhe shoh që të gjithë në momentin që gjejnë filmin qëndrojnë aty për ta parë deri në fund dhe kjo është një arritje, kjo është një arritje e gjithë ekipit që ka bërë filmin, e Bujarit patjetër, por e gjithë ekipit, e aktorëve dhe e pjesës së realitetit që ky film për cilë akoma dhe në ditët e sotme. Pra, ky film në ditët e sotme nuk është jashtë kontekstit. Ky është ende brënda, ky është ende brënda kontekstit, ky është një film ende i freskët. Vetë qarë mardhën e kryove me Sarandën, se ke qëndruar aty 2-3 javë, besoj? Atëre, gjithë ekipi i xhirimit ka qëndruar dikute një muaj, jemi nisur në 16 shtator, e mbaj mund së është dita e ditëlindjes time, në ditëlindjen time të 11. Dhe unë kam ndetur vetëm 2 javë, sepse unë isha dhe në shkollë, dhe unë duhet të kthesha në shkollë, në fakt. Saranda, një qytet i mrekullueshëm, përveç se qyteti i agrumeve, unë do thoja dhe qyteti i midhjeve. Sot e kësaj dite? Sepse ajo që mbaj mend nga Saranda, përveç atij peisazhit, që sot gati ka humbur, ti nuk e gjen më se ku ka qenë ajo pika që ti ke fiksuar peisazhin, e kërkon dhe pyet autoktonët, po ku është? Nuk është, është zhdukur, është tjetërsuar. Diç kemi ndërtuar aty mbrapa, po... Saranda mbaj mund palmat, mbaj mund lullet, mbaj mund ato regullësin, një qytet urban shumë i regullt, nga pikpamja urbane ishte fantastike tani që e mendoj, shumë i regullt, i thjesht, me linjat pastra, të regullta, që ti nuk umbjen në të qytet. Lektësisht orientushëm. I orientushëm shumë. Dhe mbante e ramidhje. Mbante e ramidhje. Dhe avujt e midhjeve, në Lungomare, ose për gjatë detit, në bulevardin kryesor që është edhe sot për gjatë detit, e mbaj mundësit anë i ka qënë një lulishte dhe biles aty janë gjëruar disa skena të filmit, dhe ishte një restorant që shifte buzdetit me një tip tarace dhe gjysëm kati nën tokë dhe gjysëm bitokë, dhe kur futesha aty brënda, aty shkon të gjithë Saranda për të ngrënë midhje dhe pilaf. Dhe mbaj mund aromën e midhjeve që ishte shumë e fortë, se ishin midhje pa hile, të freskëta, të pa kultivuar. I merë në butrinë dhe i sillin. Dhe avujt e midhjeve dhe erën, pra këtë mbaj mund nga Saranda, mbaj mund edhe erën e midhjeve, jo vetëm erën e agrumeve. Ndërko, kur nuk ishe skena për të gjyruar, se edhepse roli ju të ishte kryesor,
Dëgjoj. Shumë e rëndësishëm, nuk është se kishte në Sarand, unë nuk kisha skena shumë. Unë në Sarand kam vetëm një ose dy skena shumë të shkurtra, periferike, po, që ishin edhe pjesa tjetër është zgjeruar në kino studio, në skenat e brendshme. Dekore, që në dekor. Pjesën tjetër ria në turizëm. Kisha një që ishte edhe aktore, aktore figurante ose në një rol shumë periferik, e cila kishte edhe detyrën e mbikëqyrjes, sepse unë isha pa prindrit. Nuk erdhën prindrit me ju. Jo, prindrit nuk erdhën me mua dhe kishte rolin e mbikëqyrjes. Dhe në turizëm, atyre të përqark, nuk është, ja, shkondim të kërë restorant, ku a e midje, turizmi Sarandës që ishte i mrekullueshëm në atë kohë, që edhe atë, kur kam shku për herë të parë në Sarandë, pas shumë vitesh, nuk e gjeja dot ku ishte. Turizmin? Po, tani dhe ti, turizmin është qështë. Turizmin e kishe lëvizur. Jo, sot e kam gjetur, e kam identifikuar, janë koordinatat. E ke vendosur një përgjeti. Mirë, do vim tani te finalja e madhe. Me mjeshtrin e shaut, besoj, ju ujtojë të gjithve, që Rudina në film zgjodhi një mbretëresh të çuditshme. Këtë mbretëreshën këtu, ma tregoj çik. Melorat, punishtja qilimave. Bardhyl Pepa, drejtori shkollës 29 nëntor. Me sa shoh keni harruar edhe kopshtet. Është e talentuar, po ju paralemroj. Mua? Po kjo ç'është? Midhja, mbretëresha e lishinit ton. Ju lutem një karrike. Karrike. Po të bëni kështu? Ku jini këtu? Ty u virend. Më falni, po kjo është poshni, si mund të ri pa ngrën? Mos të shqetësoni, ajo ka ngrën. Ashtu? Bile sot qenë ka me orekës shumë të mirë. Po qëpar ka ngrën? Po ja, pak janë. Jam dakord që kjo është mbretëresha. Ka një lëvizjet gabuar aty? Ose më duket mua? E ke gjetur vetë, duke parë filmin? Jo, ma kanë thënë. Kusha ka thënë? Duke parë filmin. Ja, se mund që ka një lëvizje e buar. Nëse do konfirmoj. Ti lo qa vet? Po do konfirmoj edhe me zotin Kapexhiu që është pas pak, po ndërkohë do pyes ju, ju si jeni në shah? E çaj. Në ç'kuptim? Kampione, mund të los edhe sot. Mund të luan edhe sot shah? Po. Mirë, mase se ka tavolinë se dia gjom thoshë kështu. Mase tavolinë shoh, kemi kohë. Pa problem, pa vë. Të qao. Më thuaj. Të vetmin gjë që nuk kam mësuar dhe nuk kam bërë në jetën time është të luaj shah. Nuk mund ta merrni pa mbaruar. Po pse? Dhe këtë pyetje ma bëj. Nuk është mekanizmi që të bësh kurioze, po s'është normale ta bëjmë gjithë. Përveç se pyetjes, pyetja më kurioze deri në vitin 90 është ato akullore dhe çokoladat ja e vërtet? Pse atë merak kishin? O zot, atë merak kishin. Sepse dhe pyetjet bëhen sipas kushteve ku jeton, ku jetojnë njerëzit. Pyetja tjetër absolutisht e përhershme, më frekuente që më bënin është ishte po sha ditë lozësh? Sot e kësaj dite. Ka i shumë ju a kam bush mundi e nuk që ditë loza ishë mirë sha? Edhe ju, edhe zote ka përgjiju, të nëse. Kur vajte mundi e ilo pincin, shdo mendojmë të shkretet, apo jo, o, publikit dashur. A, shdo publikit, të dakord me mua. Të dina për në haje, Gjani Mami. Hëpra? Ju ludem, shoqe, së është nevoja ti tregoni se qëfar duhet haj. Leta gjej vetë. E hengri për ndërë. Një gotu ju lutëm. Ja, unë... Po nuk të erdi kur kurioziteti, dëshira që të mësoj dhe? Unë jam shumë natyrë kurioze dhe sot në këtë fazë të jetës që jam për çfarë kam arritur dhe çfarë bëj, jam natyrë e tillë, pa tjetër. Jam shumë kërkuese e vetja. Sportin e shaut asë njerës kam kërkuar të di dhe ta ushtroj. E që di dhe më dhatë kësaj botër, nuk di të themë. Nuk do e dhe.
Se ka të faktuar që ja, kam fituar unë, kam rrahur mjeshtrin, prandaj. Por ama këtu dallohet që jam dhe aktore. Çfarë aktore do isha nëse unë do dia? Do isha sportiste. Sportiste shau. Po, që luam që bën profesione sa. Do isha sportiste shau. Në fakt në film ka qenë bashkimi sindikatave ka pasur qenë quajtur në atë kohë, ndoshta bujari do e mbaj mund më mirë, se unë isha edhe fëmijë. Ku është sot mbas Hotel Tiranës ose në krahët e Hotel Tiranës, që është një universitet privat. Privat, po. Aty ka qenë bashkimi sindikatave, ose të paktën kam përshtypjen që kështu quhej në atë kohë, dhe në katin minus një, aty ishte, kam përshtypjen që ka qenë një ambient për kampionate shahu, aty është xhiruar gjithë pjesa e lojës, simultanës, edhe çdo gjë, dhe gjithmonë aty me neve ishte një mjeshtër shahu i asaj kohë, emri i cilit nuk më kujtohet, po që ju tregonte absolutisht edhe ai konsultonte çdo lëvizje të gjithëve që duheshin bërë. Dhe pikërisht këtu konsultonte edhe lëvizjen dhe midjen, sepse xhiroi me dubla shumë të vegjël, pjesa e midjes dhe unë vetëm kaq duhet bëja. Midjen ta çoja nga këtu. Dhe bëheshin një, dy, tre dubla dhe ndërkohë duhet të, se në simultan, duhet të vërtiteshin, duhet vinin rumullak dhe vinin prap. Dhe kur vjen aty ta unë, njëri bën me shenjë, është gabim, edhe aty e kuptova dhe vetë, sepse duhet bëja këtë lëvizje. Edhe mu bën me shenjë, bën lëvizje në kundërt. Kaq. Po çmëre pse? Lëvizje në kundër, të mora sot. Dhe bujar me konfirmoje me bujarin, por ka po, por mbeti aty, ajo lëvizje mbeti e gabuar sepse ishte dubël i mirë edhe për pjesën e aktorëve, domethënë. Ishte gjithë pjesa tjetër rregull, po lëm atë se nuk është se do ndrojmë rregullat e shaut tani dhe ju si bëni. Për këtë fitore e madhe në simultane, sa u pagove? Kishte një çmim ekonomik? Dëgjoj, për herë të parë, edhe kjo përsëri fal bujarit, që kom nguli se unë isha fëmijë dhe nuk duhet të paguesha. Partia nuk lejonte që fëmijët të pagueshin. Por bujari me kom ngulje në Kino Studio bëri që unë të paguesha dhe unë kam përshtypjen kam marr një rrog të plot që merrte një në punës mesatari asaj kohe, diku te 5000 ca lekshi, të cilën e çova në shtëpi. Pra përveç kënaqësisë të, bërit një film, të luajtur një film, mora edhe këtë gjë. Dhe që aty unë gjithë parave, filloi punë në bankë dhe nuk e ndave. A çka bë bujar ka të gjithë? Jo, unë nuk vrapoj mbas paras, dhe nuk e ndjek para. Unë ndjek gjën e bukur edhe objektivin. Gjithsesi, ky film, si që thash, vazhdon më ndjek, më përndjek, për mirë gjithmonë. Dhe e di çfarë më ndodhi para 3 muajsh, pikërisht në bank ku punoj, isha në një mbledhje me drejtorin e përgjithshëm e CEO-n, i cili është italian, dhe prandaj do e tregoj dhe e theksoj, dhe më thotë, Manjula, duhet të ndërpresim mbledhjen, ishim disa kolege, thotë, duhet të ndërpresim, sepse kam një takim tani urgent në zyrë që e kam lënë, është një shahiste, e kuptova shahiste, është një shahiste e cila do shkoj të, po, do konkuroj, do ikte onë në qeki, nuk e mbajmë në ceku, diku po kam përshtypje në qeki, tha për një simultan shahu, dhe banka po e sponsorizon, një gjithë vogël, okej. Unë me një veshë dëgjova me tjetrin, se dëgjova se dhe unë kisha punë të mija në vrapë e sipër. Ky i ku para nesh, unë dola e fundin nga zyra dhe sekretaria e ti më thotë, Manjula tha, e di që drejtori tha ka takim me një vajzë të vogël, e cila nuk ishte më shumë se 11 vjeç, me tjatin e saj, sepse po e sponsorizon banka për ti kur jashtë. Vazhdo që u shpall kampione bote tani? Jo kampione bote, nuk është shpallur kampione bote, por unë do e gjej dhe do të daqoj të. Të lutem. Dhe më tha mua, duke pritur këtu i thash, po filmin dy ermate, ke parë, ua, unë e kam parë shumë herë, i kishte thënë jati, ajo, këtë ka parë dhe ka pasi frymëzima të gocën që los filmin. I thot ajo, po e diti që ajo vajza punon këtu tek neve? Ajo ngel. Kaq, del drejtori, një zotri italian, nderuar, okej, u futëm brënda. I thash unë, okej, Tina, unë duat të atakoj këtë gocën. Mund të shkojmë në takim, i thash unë, pa tjetër. Edhe, nuk ka shumë, ka 4-5 muaj që ka ndodhur. Hap derën, drejtorin shtanget. Nuk dinte gjë drejtori, më di për atë që jam aty. Dhe tha, çfar ka ndodhur? Ndërkohë ishte një fotograf brënda, një përfaqësues i marketingut ton, që do publikoj, si lajme të gjitha. Ajo goca ishte ullur me kurriz nga dera dhe unë ngel, ajo këthen kokën
Rudina. Të njohë direkt? Direkt. Mirë, edhe kishim para përgatitur që mund isha unë, ajo e kuptoj sepse duhet isha unë aty. Dhe ajo çohet, vjen, më përqafon, më vrap. Kisha kopa ndjerë emocione të tilla. Unë kam dy vajza vet, kam kaluar shumë gjëra në jetë të bukura, pak më të bukura, nuk ka rëndësi, por emocione në atë moment, dhe që kur kam lozur filmin, ishte momenti i parë që kam ndjerë emocione të asaj natyre, dhe i urova shumë suksese. Tani drejtori nuk po merrte vesh, dhe si italian që është, dhe që na njeh neve si shqiptar, tha, e ka kushuri, kuptoj se ishim kushuri. Ta, e ka kushuri. Tani, unë nuk doja të shkëpusja vëmendjen nga vajza dhe i them gocave aty sekretarit vetë, përktheja pak, i thash se çfarë është, i thash shumë me dy fjale, dhe i thot, manjola, kështu kështu, i thot, është një film. Jo, tha, nuk ka mundësi. Po, i thash, ka mundësi, i thash unë, sepse ajo goca kishte parë filmin, kisha e qenë një personazh frymëzues për të. Dhe ishim aty, dhe drejtori italian, shkon në Itali në shtëpi vetë për weekend, si ishte dita e njëjtë, kam përshtypur apo e premte fare ka qenë. Dhe kur vjen të ënën, më thot, unë kam parë filmin, si e ke parë? Po, tha, e kërkova, ishte me titra anglisht, tha, i përkthyer, okay. I është zakonshëm, tha. Ti do me thënë, tha, i edhe aktore. Dhe kolegëve tan të huaj, që kemi, sepse jemi punojnë në një bankin në ndërkomtare, kolegëve tan të huaj, gjatë gjithë kohës kur, okej, okay, me japin komplimente për punën, apo për diçka tjetër, i thot, ju nuk dini çfarë bën kjo në jetë, kjo ka bërë dhe aktoren. Ka bërë dhe filma! E fundit, nëse sot të vjen një ofertë që të luash në një film në rolin, le të themi, të një drejtoreshe banke. Do pranoje? Pa tjetër. Po? Po. U bësh shpallja. Ishte me ne Manjola Begolli. Faleminderit shumë. Të falenderoj shumë. Ishte shumë kënaqësim. Kënaqësia ishte e gjitha jona. Mësolle në një humor të mirë dhe në disa momente të bukura të jetës. E kemi këtë kënaqësi neve që të sjellim në humor të mirë gjithë ata që vinë tulen në Koltuk. Sukseset të mëtejshme, po të erdhë njëri nga publiku im në bankë që të trokat, dimoj, se jam publik, jam do thone, publiku arditit, jepi një dorë. Reklamë e shkurtër, të cemi pas pak me një tjetër pjesë kolonës zanore dhe me specialistin e midhjes dhe të peshkut. Do jetë në studio. Reklamë, cemi pas pak. Pas reklamave dhe një tjetër pjesë të kolonës zanore të dy hermat, është me ne në studio. Specialisti i midhjes dhe i peshkut, shahisti,
skenaristi, regjisori, aktori kryesor, Ilo Bujar Kapëgji. Do ta bëja këtë, do ta bëja, nuk e di çfarë bëj. Mirëmbrëma zoti Kapëgjiu. Mirëmbrëma dhe ju faleminderit për ftesën. Është gjithmonë kënaqësi ju ftoj. Për mua është kënaqësi edhe kur më thrasin Ilo Pinci, për një kënaqësi sepse është një krijesë ime. Ti e ke krijuar kështu që nuk ke vështirë. Personazh simpatik që pëlqehet. Kështu që nga të erdhi ky emri Ilo Pinci. Se ka një tingëllim shumë të veçantë. Ah, ti u treguin këtë se ka një histori. Zakonisht kur shumë e përdorin këtë ata që shkruajnë, kur shkruajnë romane, tregime, etj, etj, novela, skenar, filmash, kërkojnë emra dhe mbiemra për të qenë sa më të sakt. Dhe zakonisht përdorin, ashtu si ashtu siç përdora edhe unë, librin e telefonave. Libri i telefonave, hap, e kupton, dhe në një moment caktuar, unë pash aty Hasan Pinci. Më t'i gulloj kjo Pinci, më t'i gulloj si e komike e bukur, dhe e mora, për thash, me që Hasan është musliman, unë për e bëj të krishterë, e për e bëj që mos në gjasoj, Ilo, edhe e bëra Ilo Pinci. Mbaroj filmi, do mbaroj skenari, mbaroj filmi, mbaroj, dhe mbas disa vite që filmi shfaqe në televizion dhe në kinema, në rrugë takoj një, më takon një person. Dhe më thotë, më falni Bujar, thotë, ju nuk më njini, thotë, unë ju njo nga filmi, nga këto, tha po. Një burr i shkurtër me flokë të bardha. Tha, unë tha, punoj në televizion shqiptar. Po, tha, jam kurios, tha, të di, tha, ashtu si që pyetët ju, si e ke gjetur këtë emër, tha. Edhe i tregova këtë, ha pra numrin telefonave, numratorin telefonave, pash Pinci nga Hasan e bëra Ilo. Unë tha jam Hasan Pinci. Jo! Dhe punoj dhe në televizion. Kështu që ata që janë të vjetër në televizion, janë të sigur duhet, që e njojnë Hasan Pinci. Duhet të pyes, duhet të gjej, pa tjetër. Ua, të vërtet e ke? E kam të vërtet. E jashtë zakonshme. Unë jam Hasan Pinci, a ishte Hasan Pinci? Pra najdo ju knaqen, sepse është e bukur dhe e vërtet. Po, pa tjetër, pa tjetër. Kjo është gjetja e emrit. Po, ideja e gjithë veprës, si e? Ideja, edhe kjo ka një histori të vetën. Studionja në bibliotekën, në salën bibliotekës shkencore, si biblioteka në atë kohë që sot me zi ka një salë, ka patur dy sala. Një salë më të madhe të përgjithshme dhe një që quhet sala shkencore, që ishte në katin e dytë. E them këtë për të kuptuar pozicionimin gjeografik të gjësave. Dhe unë po studionja në salën shkencore aty dhe mbas studimit një orë, dy orë, sa që ishte, del njeriu për të marrë ajër. Sa aty merr vetëm gërma. Dhe kur dal aty në korridorin, që është edhe një si balkon shumë i madh, a di? Shikoi të rishtuar tavolina, tavolina, tavolina dhe luaj shah, pra bëhej një simultane shahu. Dhe njerëz që ndiqnin lojën tek lojtarë të ndryshëm. Kurioz edhe unë, thash, po shkoj edhe unë të ndjek lojën, nga që isha kurioz sepse shahu nuk e njiha fare dhe nuk isha luajtur kurrë shah. Absolutisht jo. Sepse natyra ime ka qenë gjithmonë që këto lojrat, jo domino, jo sha, jo me letër, jo bilardo, më dukeshin si humbje kohe. Prandaj mund s'ja marr kurrë me lojra. Dyshit më shumë te futbolli, te rugbya. Po, me këto, domethënë me këto sport kontakti. Më ndryshe. Jo me këto, po sport kontakti, një gjë kështu. Dhe fillova të shikoj tavolinat me radhë, nga njëri tek tjetri, tek tjetri. Në një moment mbeta një tavolinë në të cilën në njërën ishte një burr i moshuar dhe në anën tjetër një fëmijë që i vinte tavolina këtu. Do të thonë që kur doshte të lëvizë atë çohej. Dhe shikoi një që lëviz njëri lëviz tjetër, edhe ai personazhi u vu në vështirësi. U vu zotria më i moshuar thonë. Po, i moshuar u vu në vështirësi për lojën shumë të shkathët të kësaj fëmije dhe shikoi edhe që u grumbulluan shumë njerëz nga kurioziteti. Dhe fitoj fëmija. Po, dhe fitoj fëmija. Kjo më tingëlloj mua një gje bugur. Ajo gjithmonë në atë ko, i vogli me të madhin. Davidi pra, kundër Goliatit. Po, i vogli me të madhin. Atere e balancova dhe e balafaqova dhe kështu si Shqipëria e vogl kundër imperializmit, kundër shtetëve të mëdha, që është
si gjithmonë. Është tigër prej letre. Si gjithmonë fitimtar. Po, atë, jo, imperializmi atë, amerikan mos harroni është tigër prej letre. Kështu thoshte partia. Dhe, po, dhe një moment saktuar në atë kohë un merresha edhe me filmin vizatimor ose multiplikativ, siç quhet në atë kohë, dhe un kisha bërë një personazh që quhej Pipiruku. Pipiruku, Piciruku, Piciruku, dhe ose gishtoja i prallës, pra i vogli për balë të mëdheve. Dhe kjo si duket, koincidoi nga filmi vizatimor në filmin artistik, dhe ndërtova në këtë form, dhe më lindi ideja që sa bukur është një i vogël që të ballafaqohet me një të madh. Dhe nuk fiton madhësia asaj moshës, asaj, po zotësia, ai që zotëron më tepër zotësi. Dhe në një moment saktuar në këtë ide, më lindi për t'i vendosur përballë kësaj fëmije, për t'i vendosur, do të thonë, në shahun, për t'i vendosur një shahist të madh që mbahej kampion në qendër dhe shkon në provincë. Dhe në atë moment unë mendoja gjithmonë që mund ta xhironja në Pogradec. Pse? Sepse duke qenë një provincë që mua më pëlqen Pogradeci shumë se kam njerëzit e mi të familjes. Por duke menduar që duhet ky personi i madh, shajisti i madh, që duhet të jetë një profesion. Dhe kisha dëshirë që ky të ishte një inxhinier, një inxhinier që punon në minierat në Pogradec, ka miniera. Kështu që duke qenë afër miniera me këtë, po pastaj nuk të them do të ishte edhe dhe shahist po dhe inxhinier në minier. Po kjo bëri ato që ky që futi atë linjën e dytë. Do ishte specialist i bakrit dhe kromit. I kromit. Po, qartë. Dhe pastaj nuk e di se pse më ndryshoi ky mendim dhe arrita në konkluzionin që Saranda do ishte më e bukur, më e këndshme dhe gjeta midhjen. Në vend të bakrit dhe kromit. Po, tek midhja, dhe është më interesante. E kupton midhja. Dhe kështu gjeta këtë gjë. Figura shumë e bukur. Që u rregulluan kështu që ishte edhe me variacion edhe me tëra, u bë specialisti i midhjes edhe i peshkut. Kështu që u ndërtua kjo shahist. Kjo gjë. Titulli nga Terdi, zoti Kapexhiu. Titulli erdhi. Po, titulli erdhi vetvetiu, po edhe jo dy herë mat. Fillimisht ishte tre herë mat. Tre herë mat? Po, sepse zihej tre herë mat personajin, se... Ilopinci. Ilopinci. Mirë po pasaj thanë, në këshillë artistik thanë, del filmi shumë i gjatë, kështu që duhet heqësh një mat. Edhe hoqa një mat, edhe lash dy. Matin në shah... Që mat hoqe? Nuk e di që... Se matet që ke lënë kemi parë, po nuk kemi parë atë që ke heqësh. Do më thanë, mati i tretë është një problem në tek midhjet. E kupton, ai është mati i dytë, në të vërtetë është mati i parë tek midhjet. Që nis. Që thotoj mat. Mati i dytë është tek vajza që thotë është vajza ime. Mati i tretë ka qenë kjo. Nëse të kujtohet në film, ai pretendon që një me një referat shkencor të hiki jashtë shtetit. Në një simpozium. Po një simpozium ndërkombëtar. Dhe kur bëhet kjo zgjedhja, nuk zgjidhet ky, po zgjidhet babai. Dhe ky ishte mati i tretë. Dhe ky ishte mati i tretë. Do të thonë, pra ju zgjodhët thjesht mos ta zhvilloni. Jo teoricienin e qendrës, po zgjodhën njeriu në terrenit. Po ky, cili është? Largimi i ujrave të Ilo Pinci, kundërshtari i teorik. Është të përshtatshme për rritjen e midhjes në Tiranë. Sa me pasion fliska ky more Ilo, ha? Flak kashte. Do të na mbush mendjen që farën e midhjes e kemi në vend. Një mediokritet e dashur. Ky është nga ta shkencëtar provincial që bëjnë ndonjë gjë të vogël dhe këtu në kryqytet e shesin për shkencë të madhe. Po ky do të paraqes kontest për simpozim ndërkombëtar? As nuk e llogaris fare. Filmi nëse nuk ka një problem, nëse nuk ka një mesazh, nëse nuk ka një problem në të cilën prekupohet dhe e jeton shoqëria, unë mendoj që mund të jetë film, por nuk duhet të jetë aq i këndshëm sa kur njeriu merr përveç artit merr dhe mesazhin, merr problematikën. E kështu që dhe mund të personifikohet edhe vetë në Po, pikërisht. Po njeriu gjithmonë duket brenda, e ndjen veten brenda subjektit të filmit kur ka një problematikë. Patjetër. Filmi juaj na fut më njëherë në gjendje me lojën që ju bëni e treguam në nisjet e programit kur zbuluan filmin me veten tuaj Shah. Po. Dhe pastaj
me etydin e ardhjes së zotit Bualoti me nxitim në Sarand, se do shihte veten në ekran. Nëse s'u kujtohet, do kujtohet tani. Ma kujtohet pak më. Ty bëshë jashtë zakonç, me makinën që dhe, sidomos, nuk e di kush është aktori që ka bërë atë punimin në guzë rrugë. Ishte një aktor, amator që aktivitetin e ti e kishte në skenën e Sarandës, qar. Amator, por dhe mua më duk që brun, në këtëm pak brun i fort që, por zakonisht të shëndetshmit janë edhe dembel. Mesës, hargjojnë shumë energji po lëvizën, e drejtës, dhe ishte në pushimin e ti të cigare. Edhe kë më tregoj edhe me sillet e ti, e luar shumë bugur edhe punëtorin edhe debelin. Shumë mirë e luar, i luar të zërë. Në mënyrë originale, luar me duetet. Si ishte përzgjedhja e aktorëve e gjithë kastit në film? Flasë për kryesorët. Po, në përgjithësi unë kam një gjë që kur shkruaj, mendoj dhe aktorin. Që në Gjenezë, kur shkruaj skenarin? Kur shkruaj skenarin, mendoj dhe aktorin, sepse më ndimon shumë mënyra ta konceptoj atë tërësisht organik. Do dhe që teksti të mësjet në gojën e një njëru që nuk e thot dot, nuk i shkon. Pra, edhe vetë personajit do dhe të i shkoj. Të duke sikur, a i me të vërtet është originali dhe e thot vetë, jo tekstin autorit, për një tekst të tijin. Dhe kështu e kam pas menduar aktorët. Unë kam patur shansi që në këtë film, një pjesë të mirë të atyre aktorve, i kam patur student. Unë si pedagog në Akademinë e Arteve, në për fakultetin e aktorve, i kam pasur student. Dhe i njëja shumë mirë. Unë prandaj edhe në film që i kam thënë dhe tjetër, nuk desha të interpretoj vetë rolin. Unë kisha menduar tjetër njëri që do interpreton të rolin. Kë? Agim Qiriaqin. Po pëse se bëri? Unë e kam patur 4 vjetë student, një student i përkryer, një aktor genial për mua, dhe po nuk se në atë kohë që unë e kërkova, a i interpreton të një film tjetër. Dhe kështu që nuk mund të interpreton të në të njëtë në kohë në dy filma, dhe më thanë pasaj këshillë artistik dhe drejtoria, me që ti ke luetur në për filma, interpretoj e ti. Pra daj e lue filmin. Ta vendosën ata. Po, vendosën ata. Që ti të bëje dhe skenaristin dhe regjisorin dhe aktori kryesor. Problemin që vendosën ata, vendosën që të interpretoj. Po si skenaristin dhe regjisor vendosa vetë. Me, sigurisht tem, për që të shtuan. Shtu që më shtuan edhe të. Dëshirë nuk isha, po më shtua jo dëshirë e madhe për të bërë filmin. Për të realizuar filmin. Kështu që e pranova. Me që imit e aktorit, zëti ka bëgjivu? Një nga rolet në gjykimin tim, që shkaktohet më shumë të qeshura pas një batut, është kjo që ndjekim tani. Ma trego pak me? Shiko! Thank you.
Beka i qëndisur për këtë rol, ose këtë rol i qëndisur për Met Beka? Të dyja bashkë, po është problemi se kjo është kur zakonisht ndodhë kur aktori thuhet që në teatr ose në film, interpreton, kur interpreton një personazh tjetër, ndoshta mund të jetë edhe jashtë karakterit të tij. E kupton? Po zakonisht aktorët kanë shkëlqyer kur edhe roli ka qenë pranë karakterit, natyrës së tij. Dhe Meti aty nuk luan, nuk interpreton njeriu tjetër, po interpreton veten e tij, me të strukturën e vogël, me të pamjen e tij të jashtme, me të ndjeshmërinë, naivitetin, sinqeritetin e të gjitha bashkë. Dhe edhe ajo që një rastësi, sepse unë nuk e kisha menduar në filmetin. A fare? Jo, fare. Po si erdhi? Erdhi. Ne ishim shumë miq. Edhe me që do shkoja në Sarandë, më tha mu dhe më merë dhe më në Sarandë, që ofte dhe figurantë, tha aty dhe, ti e me dhe unë dha. Po mirë me të hajtë. Bëm që plajë. Erdhi dhe është gjuna që ajo figurë të mbetej pa u shfrytzuar. Në një moment, një ditë, bëm një gjë, ditën tjetër mendonim një gjë tjetër, një ditë, do të thonë duke shtuar. Improvizoj në improvizoheshin, improvizoheshin ose mendoheshin një ditë përpara dhe të nesërmën interpretoheshin. Dhe kështu që një në situata të ndryshme, për shembull, po them një gjë, a mendonja unë që për shaun që lëvizja kështu, ai vjen me të dashurën e tij. E kupton që me radio, me ato të gjitha. Pra janë të gjitha skenat të sajuara në vazhdimësi në hotel brenda. E kupton, aq më tepër që është më e bukur është ajo pasaj, në ujë se Metin me të vërtet nuk dinte not. Po. Edhe futen në... Po, nuk dinte not. Në këtë që pam tani? Po, nuk dinte not. Edhe i thash do të sulmosh atë dhe dalja me atë është pashë shënë organike totalisht shumë, dhe... nuk dinte not. Ai vetë vile edhe më, dhe më thosh dhe mua dhe thosh a marr mos më çon lart. Nuk është. Po ku në Sarandë hapi i tretë jetë bie mbytur ti herë mbytur pra pra. Aty që hapi i tretë ra aty që Me Beka. Po, një aktor i natyrës, i karakterit, që themi ne, që me interpreton të me kaq sinqeritet, me kaq përpikëmëri, sa thonje që me të vërtet nuk është në rol. E gjithon, e prandaj ai pëlqen. Pastaj e mora edhe në filmin tjetër, pastaj edhe në filmin tjetër. Pastaj u bë stabil. Kështu që pastaj u bë hyrë në staf. Do të thonë është një si torta mbi qershi, e kupton në kënaqësia. Meti është qershia dhe i vëmë tortë si. Rëndësinë e ardhjes personazhit tuaj në qytet. Na e tregoni ju vet autori veprës me nëpërmjet yllit më të ndritshëm të Sarandës, që është deti. Ky moment i këtu, me gjithësinë të ndodhur. Shokuino! Oh, Shokuino! Mendoj t'i bëjmë një surprizë. Ta takojmë në detë. Shumë mirë. Pas pejë djema. Në barë. Hajde, çoj. Hajde, hajde. Jepa, hajde shtyrë. Shokuino. Shokuino. Ju deshën shumë dubla, pëse qaj hallin e Aleko Prodanit dhe gjithë tjerve që duhet po të binin të bëjë dubl tjetër, duhet të thaheshin dhe pasaj të vinin prap. Një dubl është. Atë, me një dubl. Po, e mbaruat me aq. Aty me aq, ram, u rrëzuam, u qullosëm. Edhe u knaqëm me aq. Edhe u knaqëm me aq. Ju e shijuat vetë Sarandën? Në të vërtetë, mund të them që jo, nuk e kam shijuar. Po sepse jam gjatë gjithë kohës në procesin e punës. Sa mbaron të puna me aktorët prapë në hotel, me operatorin dhe me të tjerët për të punuar për gatitje për ditën tjetër. E kështu do të kam qenë gjatë gjithë kohës. Dhe po them që prandaj po them, ajo ishte e vetmja herë që hyra në det që u lava, ishte ajo që... Jo, si ishte e vetmja? E lartë dy herë. Jo, që kam hyrë në det për t'u larë,
Është vetëm një herë. Tani që ke hyrë për t'u larë, për mos t'u larë, nuk e di, po që ke hyrë në det, ke hyrë dy herë. Madje një herë në det, një herë në liçen. S'është kjo pjesa që kemi mbulim tani që ma tregon regjia, se ishte te Milje dhe mos u zbulonte ai dhe re, ja ku është, i bëjnë detyrat e shtëpisë. Aty rash padakshi. E po mirë tani, u lave që u lave, nuk është se vajte në, nuk vajte në fund. Aty u laga. Zëza u lava. Mirë, vërtet. Po për te shakave, kjo ishte e vështirë kjo balancimi i kohës xhirimit në kohën e pushimit, mbledhja aktorëve të tjerë. Ishte e vështirë, megjithatë ishte një gjë që kalonte shpejt, ishte një gjë shumë e këndshme, shumë e bukur, e kupton? Dhe prandaj them nuk e shijova Sarandon ose ato pak se po them këtë gjë. Do duket edhe e çuditshme mbas vitit 86 që është xhiruar ky film, un kam vajtur në Sarand mbas 32 vjetësh. Po, s'kisha vajtur fare, edhe shkoj në Sarand, desha të gjenja vëndin ku kisha gjiruar, nuk i gjenja. Palate, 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 palate. Më më thonja, këtu në Sarand, ka pas disa, do më thonë, lidheshin rrugët me disa shkallë. Nuk kam shkallë, ka vetëm një vetëm, vetëm një është. Një, aty një kam mbetur. Aty që është, që kam bërë me operatorin, nuk me... Aty, ajo, është Delta Queens aty. Edhe, më ftonin në Sarand, kur kanë festa në kësa milë, si specialisti i midhjes, edhe për të them një gjë që kryetarja e bashkisë tepër entuziaste kur zbritëm nga makina, un po shikoj një Sarandës i habitur, sikur si isha qenë kurrë. Ç'ky vend po. U tha moda bojar tha, po të pëlqen Saranda? I thashë në kryetare, thash, më mirë se kaq, nuk ishit mundësi me e prish. Kërë e keni bërë, të mamë. Jemi Bujar Kapexhiu në studio, po flasim për dy herë mat, kemi një pushim të shkurtër të reklamash, kthehemi pas pak për pjesën e fundit të programit, mos u largo. Kolona zanore e filmit, një pjesë të cilës sapo dëgjuam, është shumë e gjallë. Si ishte puna me Aleksandër Lalu? Ndjes pas një nga figurat e shuara të artit të muzikës. Miku im, në vitet 70 kemi punuar së bashku në estradën e Tiranës, unë regjizor dhe i kompozitor, dhe e njinim mirë njëri tjetrin, dhe unë e njëja mirë mjeshtrinë e tij. Dhe pasi lexuam skenarin, dhe realizova skenarin, dhe pasi pam edhe pjesët e filmit që ishin xhiruar ato kryesoret, ai më njëherë e kapi. Do të thënë ato që desha unë, ku ishte mënyra ritmike, ku ishte mënyra më e shtruar, ku ishte një mënyrë romantike, nostalgjike, etj. Momente sipas procesit ai i kapi shumë mirë dhe nuk di tash ai film, do të thënë ka një merit edhe nga ana muzikore. Patjetër, patjetër, pa diskutues. Në këtë gjë. Po, kështu që merita është e Sandrit,
i cili me shumë përkushtim, me shumë mençuri dhe talent, e ndërtoi këtë muzikë. Dhe në një moment caktuar ne kemi patur, kam patur vetëm një ndrojtje unë. Një ndrojtje kam patur. Në një moment të caktuar, kur vin këta që kërkojnë Shahisin, nëse ju kujtohet para se të vinë në det. Po, para se vinin në det, ata vrapojnë nga me bicikleta në përshkallë, edhe aty ka një trilo, ka një bateri, bateri jazz, një trilo, po, që ajo ishte një qik në atë ko, unë kisha ndrojtë se ishte një qik perëndimore, e kujton, vetëm bateri, sa tere, jo jazz, e kujton, jazz, ishte e ndaluar, aqë më tepru, unë e kisha një plak, nga festivali 11. Kështu që nuk ishte puna, sapo ishte zhuruar. O bo bo. E kupton? Edhe futa me një ndrojtje që edhe po tham po u kapën këtu, le ta heqin. Mirë, po nuk tha gjë sepse ajo i shkon tamam atë vrrullit. E jepte gjendjen, e jepte gjallëri. Do të thon aty që quhet si quhem ne në teatr dhe në film. Edhe tempi, edhe ritmi. Temporitmi. Po, temporitmi, jashme dhe i brëndshme, ishtë të gjithë bashkë. Ata edhe vraponi nga në jashme, po dhe brënda kishin emocionin që të takonin. Edhe kjo koincidoi me të trilon e bateris, është shumë e bukur dhe më përqen. Edhe mu më përqen. Skena masive filmi dhe besoj për një skenarist, regjisor dhe aktor kryesor, është do kishte vështirësi dhe vetë menaxhimi i sheshit xhirimit apo jo? Sigurisht, aq më tepër kur unë si regjisor edhe si kryesori në film, si protagonist dhe aktor që jam në sheshin e xhirimit, duhet ishte i vëmendshëm, do të thonë se si janë, si lëvizin figurantët, si lëvizin aktorët e tjerë. Po bënim prova, me shumë vëmendje, me shumë përkushtim dhe seriozitet, organizonim provat një herë, dy herë, disa herë, sa fiksonim që tani jemi në rregull, por kisha mundësi edhe këtë tjetër që ishin asistentë regjisorët, të cilët e ndiqnin këtë, dhe shumë i kujdesshëm. Do të thonë, në qoftë se njërin sy e kishte në kamera, operatori Lionel Konomi, një nga operatorët e shquar të kinografisë shqiptare, nëse një sy e kishte në kamera, syrin tjetër shikonte sheshin e xhirimit. Po, sheshin e xhirimit. Dhe ky më ka ndihmuar shumë në këtë drejtim, me eksperiencën e tij, me atë se për mua ishte filmi i parë si regjisor dhe mbështetja tek ai, kjo është kur ngren një godinë të bukur, por në themele të fuqishme. Kështu që unë mbështeta tek Lioneli dhe ngrita atë film që ju po e diskutoni sot. Episodi fundit për cilë jam kurioz. Para finales së madhe, pra ditës së dytë, me vajzën e vogël, Davidi kundër Goliat, Ilo Pinci kërkon një vend për të përqendruar. Dhe përhumbet në mendimet e tij dhe në përqendrimin e tij dhe desh braktis dhe më më dhen. Me kam fjalën për këtë momentin këtu, ma trego pak njëre të që. Desh u arratiste, të gjashtë. Thank you.
Jakopi? Po si nuk erdhi ky shahisti? Procesi, zoti Kapexhiu, i gjetjes së sheshëve xhirimit për këtë etydin. Njërë në stadium, njërë, ishte ndërtuar më herët, apo u gjetë në vënd në Sarand? Jo, apo? Duke që në Sarand, unë duhet të shkonja në vëndë të ndryshme, si variacion, sepse në çdo vënd që shkonja, nuk gjenja qetësi. Po, se vini njerëz. Ja, vini njerëz, vinte Meti me radio. Vinte policia. E ai që krasiste, etjera, etjera, në stadium, e këdon, dhe mendova që në të vetmin vënd që mund të gjej qetësin është deti. Edhe, dhe me varkën aty, dhe po, e lak aty dhe po punonja. Mirë po, kuptohet që deti, Saranda, Kufiri, e kupton, apo, andej të huajt, armiqt. Imperializmi. Imperializmi, e kupton. Kështu që ata menduan që çështë ky njeri që është në mes të detit që ka qëndruar, aq më tepër dhe i veshur në një mënyrë një çik me kuadrata shumë kuadrata extravagante me borsalino e me këto të gjitha. Ka një batutë shumë të bukur personazhit tuaj për sa i përket kuadratave. A është e vërtet se i pëlqejnë të gjitha gjërat me kuadrate si tabel shau? Është e vërtet. Bile mund them që edhe pllakat e dyshemesi ka bardhëzi. Edhe pijamat i ka me kuadrate. Bile kur i ha kur i zi i thot shoqes, "Më kruaj pak në C6." Në shat 10, çdo kuadrat është i përcaktuar me një gërm edhe me një numër. E kupton, C6. Nuk i thot në shpatull, por në C6. Po kam ide këtë batutë, jo të gjithë e kuptuan këtë batutë. Natyrisht, këtë e kuptojnë vetëm ata që e njohin shahun. U shfaq filmi. U dha premiera. Si ishte reagimi parë fare? Po na tregonte më herët zonja Begolli, po na tregonte më herët që viti 86 ishte një vit i vështirë. Me mangësi të mëdha, megjithatë ky film tha, dha po fillimisht unë ndjeva këtë atmosferë që do kishte në kinema, një atmosferë e këndshme, e pëlqyeshme, entuziaste, e ndjeva që në kinostudio, se ne filmat përpara se të dilnin në qytet, shikohej nga kolektivi. Qartë. Dhe bënin vërejtje gjërat, me tjetër, ka qenë një periud shumë e bukur ajo që me të vërtet i jipte filmit vlerë, kurse sot bën filmin s'ka kush diskuton, jep filmin del si del. Ajo ishte ndim shumë e madhe. Biseda midis specialistëve dhe dashamirësve për të bërë një gjë të bukur. Po ku je më gënjeshtar? Edhe ti mashtrues? E di si ma kelin shtëpina, po jo? Ja. Gjithë talash, në shme e njëra të t'kallush. Shëku, kopi, më njësi me një dërkyrë. Tere, kopi, bre, kopi, urdhve jungë këtu. Hajde, shpet. Po shiko si hëshpuna... Në shpit, them. Ma di në atin, apo jo? Ja. T'ka folur kopi në njëherë? Kur? Ashtu? Aq me mirë. Pas meje. Ajo, para meje. Hajde. Shh. Shiko si se unë... Urdhroni. Faleminderit. Cuku, mere pak telefonin se jam e zënë. Po si kur tjetë kopi? Mërësho e zërën që të mos njihesh. Alo? Alo, alo. Urdhroni? Mërë shok do flisni apo jo? Përse në shqetësoni në telefon? Alo?
Por... Kur të shfaq për herë të parë në kinostudio, pati të qeshura, pati entuziazëm, pati duart rukitje, do të që një atmosferë entuziaste, kështu që thash tek specialistët që e shikojnë një çik me sy, do të thënë çik dhe kritik, pati këtë reagim. Ishte sigurt që tek spektatori që vjen me kaq dëshirë për të arktuar në një film me humor, them që do të kishte dhe nuk u zhgënjeva. Dhe fakti që batuta disa batuta të filmit kanë mbetur edhe dhe përdoren edhe sot e kësaj dite edhe akullore dhe çokoladë, specialisti midhes dhe i peshkut. Kanë mbetur disa batuta. Si u bën të ndiheni? Patyshim ndihem mirë sepse më kujton atë periud, më kujton punën time, por kujton atë që është më rëndësishmja, diçka ka bërë dhe diçka ka mbetur. Dhe diçka e jashtëzakonshme. Ishte me ne përbyer mat, skenaristi, regjisori, aktori kryesor, Bujar Kapexhiu. Faleminderit shumë që pranoi ftesën zoti Kapexhiu. Atë libër me karikaturat që më premtove nuk ma dhe kur, por nuk ka problem, unë nuk harroj. Ktu do jemi, sa ke bërë dhe filma të tjerë, kështu sketch bën tani. Do vish në studio, ti gjeti. Problemi është ky që ne sot erdhëm në emision. Ne duhet të takohemi në një ceremoni tjetër që unë të dhuroj librin tim. Po kur të bëhe këtë ceremoninë, na thuaj se nuk është se zvim. Bëj ceremoninë e librit edhe. Padyshim, padyshim, do ta bëj dhe do jesh nga më të ftuarit. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti Kapexhiu, faleminderit publikut. Faleminderit orkestrës, faleminderit ju që na ndoqët nga shtëpia tuaj, kujtoj që ky program i transmetohet çdo të njëjtë në rrugën e Shqip, bashkë jemi të shtunën tjetër në orën 22:40. Na vëmë mirë.